Dhe po ashtu për punësimin. Për gjatë vitit 2022 janë punësuar në spitalet publike 335 mjekë përgjithshëm dhe specialist dhe 950 infermierët teknikë shkencash mjekësore. Duke plotësuar nevojat e sistemit, por duke kaluar përmes një kanali punësimi i cili është tërësisht transparent dhe tërësisht i bazuar në meritën, një kanal punësimi që ka garantuar qysh për vitit 2018 që mbi 5500 mjek dhe profesionistë shkencave mjekësore të futen në sistem në vendin e tyre, askush në vendin e dikujt tjetër. Dhe patjetër që kjo është e rëndësishme. Shumë e rëndësishme është edhe pjesa e kushteve. Një nga arsyet kryesore, besoj, që mban ose elshon një profesionist në një punë e cila lidhet me logjistik, e cila lidhet me aparatura, e cila lidhet me mjete, edhe shumë të shtrenjta, është pikërisht çfarë kushtesh ka në vendin e punës. Dhe sot, kushtet në vendin e punës për mjekët dhe infermierët, duke filluar nga qendra spitalore universitare në Tereza, dhe deri te qindra e qindra e qindra qendra shëndetësore për Shqipëri, janë pakrahasimisht më të mira se sa dje dhe janë plotësisht të njëjta me ato që janë në vendet e zhvilluara të Evropës.